Demokratët duhet bashkohen. Sigurisht ka shumë në dorë zoti Berisha ti bashkoj demokratët. Por demokratët duhet ruajnë marrëdhënies strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë panegocueshme. Edhe këtu zoti Berisha prap ka në dorë të ndihmojë demokratët në këtë drejtim. Pra, në rast se do t'i kërkohej dhe më ndjenë, duhet t'ja kërkoj jo si një deputet që rështuar kundra apo palitër, po edhe si e demokrat, si një djalë që kam 19 vjetë, që 19 vjetë në Partinë Demokratike, kam punuar me të, kam rëbetaja në opozitë, në qeverisje, absolutisht e janë jo peshën, jam realist në qëfar ka kontribut në Partinë Demokratike. Por si një baba i madhi kësa i shpia, nëse dhëmë të aquajmë këshu, i takon që në këtë moment, duke par që kjo shtëpi është e pa mundur të vazhdoj e ndarë, për ndryshe do të shëmbet, duhet a i të ndimoj bashkinë e demokratve, duke të shliruar gjdo demokrat, edhe këta që në mështesin ne, edhe atë pjesën që mështesin atje, sigurisht janë më shumë se ne këtej, por janë dy palë serioze, duhet të ndimoj duke i lënë të bashkohen, duke i hequr këtë problematik shumë tragjike, shumë të i hidhur për të, për duke i hequr se një qështje brënda demokratve. Dhe unë besoj që kjo është rruga ndër cilës në duhet të shkojmë. E në rrasë se kjo vullnet ndodhë, pa tjetër tjerat janë kretë procedura normale cilat mund të ndiqen. Një kongres për bashkë, një kongres pajtimi, strukturat paralele që kemi kryuar, se ka në gjithë teritorin ka strukturat të dy palve. Këto mund të bashkojnë, pra procedura se si mund të ndodhë, një bashkimi janë shumë të thjeshta. Çështja është që duhet vullneti për ta çliruar të cilën e këto palë demokratësh në sfidën me Berishën apo kundra Shëbas. Kjo nga ngjyrësh duhet çliruar. Dhe sigurt gjithbashkë të bëhemi ne, nuk e çlirojmë dot këtë gjë, në rast se nuk e çliron i pari zoti Berisha, që është subjekti që thuash apo njeriu që e mban peshën e kësaj gjë. Një politikan normal nuk do të kisha kurajën kur t'ia thoja këtë gjë. Zoti Berisha pretendon se gjithçka është pa drejtë. Dhe gjithkush ka të drejtën që me dinjitet të mbrojë veten e tij. Pra një politikan normal këtë nuk mund ta kërkosh. Por po, mund t'i kërkosh një figure si Sali Berisha, një lider historik që ka të tuash dhe tyrën si dhe, jo vetëm si politikan në ring, por dhe si një loj drejtu si shpirtror, po të doni, si një babaj i kësaj shpije, cilën e shikon që po bje, po shikon që po bje për këtë shkak. Dhe në rrasë në këj vullnet, existon pa tjetër, pas e procedurët tjera për të bashkuar, demokratët janë të bashkuar, kjo historinë banë të ndarë.